deri në detalin më të vogël. Ja nga Italia. Bëhet fjalë për metodën cross-linking. Asnjëherë nuk mund të krahasoj. Zullushka të gradina. Për kontribuar. Jetë të regjime. Dhe se punëtori privat. Pasion kam pas. Ishim aqë të përgatit shumë. Problemi më i madh është sala edukatës fizikë. Trajtohet si fest. 25%. Me më nëzirë vetëm një rogë më përdyqonë. Simi në gjuën Shqipe. 350 metrës. Duhet të merem me sport. Dosit nuk kemi me shkat të motivojt. Primi më i matë shmanë. Vecë që dalë në këtu në kalau. Gjindemi në rrugën Indira Gandin. Puna jonë. Karnevalet i lirë. Tete që gjënë fuqi botërorë. Kam fillu me tekstil. Koa moderni ka bët veta. Një e ku instituci. Po thuaj se të gjitha moshët. Nuk ka ndryshuar shumë situatë animuar. Po, a nuk në mbajt, unë si psikologe. Të cilët karakterizohen me dridhjet. Ndihmun gjatë procesit studimeve.